Kaosi përfshiu ishullin Kos në Greqi, ku qindra emigrant afgan dhe sirianu përleshen me policin. Situata u tensionua teksa klandestinët pristin në radh për kryerjen e procedurave të regjistrimit në stadiumin e qytetit. Policia përdori shkopit e gomës për të vënë kontrol mbi turmat që kërkonin bukë dhe thërrisnin për përshpejtim të procedurave të regjistrimit. Ekipet vunën kontrol me shkum flakët e zjarrit që shpërthyen gjatë shpërndarjes e emigrantëve, ndërsa një grua humbi ndjenjat nga të nxehtët. Pas tensioneve të kësaj të madhe, kryebashkiaku i Kosit, Georgios Kiricis, parë lajmëroi se mund ketë viktima nëse situata përkeqësohet. Një ditë më parë, një policu pezullua nga detyra pasi u regjistrua duke ushtruar dhunë ndaj emigrantëve, të cilët mbanin radhën për të pajisur me dokumenta në stacionin e policisë. Autoritetet e ishullit turistik po përballen me vështirësi për shkak të numrit të lartë të klandestinëve që mbërrin nga Turqia në brigjet e tij. 7000 emigrantë qëndrojnë në kampe në parqet dhe sheshet e qytetit me 30000 banorë. Protestat ngjashme të shoqëruara me tension kanë ndodhur në disa ishuj, ku numri i emigrantëve vazhdon të rritet.